E zaurohen e kur filloi fushata? Nuk e zaurohen. Ti je bindur që nuk e zaurohen për kundrazi? Për kundrazi, kur jeni zyrtarizuar dhe deri në maj, për kundrazi, karikohem edhe motivohem edhe më shumë. Nëse kemi edhe një portal që ka shkruar për këtë denoncim, shumë mirë. Nëse do të kemi edhe një media tjetër, kjo më motivon edhe më shumë. Nëse do të kemi qytetar që do të thonë më në fund po flitet me fakte konkrete, kjo është burimi energjisë edhe për mua. Besoj faksionin që marr, pa diskutim. Ju folët për një model politik, duhet të lidh pak me pyetjen e zotit Peka, sepse patjetër që Partia Demokratike, ju personalisht, por Partia Demokratike gjatë 9 ose 10 viteve të qëndrimit të opozitë ka qenë denoncuese. Pra, për çdo, nuk po them për çdo afer ose të supozuar për çdo skandal, por në përgjithësi ka pasur një rol kritik, gjë që është normale se bën çdo opozit kudo. Pyetja ime është që ju folët për këtë model politik që ju i qëndroni besnik. Sa rezultativ ka qenë për ju personalisht dhe për Partinë Demokratike në tërsi? Sepse sigurisht ju, kur them ju, jo thjesht ju personalisht, por forca që ju përfaqësoni, ka bërë denoncime ose ka bërë betejë të forta publike, siç ishte rasti i Astirit, rasti i Bulevardit të Ri ose i 5 Majit, por nga pikpamja juridike, nga pikpamja penale, rezulton që ju ose po doni edhe interesi publik nuk ka fituar, sepse nuk ka pasur, po themi, asnjë reperkusion nga ana e prokurorisë, nga ana e gjykatës për këto afera të supozuara nga ana juaj, dhe nga ana tjetër, edhe nga pikpamja politike, Edi Rama vazhdon të qëndrojë, mos gaboj ka hyrë në vitin e 11 si kryeminist, edhe Erjon Velia vazhdon të qëndrojë kryetar bashkie, sipas nëse do të besojmë se sondazhit të Euronews-it 2-3 ditë më parë, është madje politikan edhe më i pëlqyer edhe se vetë kryeministri Edi Rama. Dhe që të jemi sinqertë, më falni se po zgjerohem me këtë parashtrim, një nga kritikat që un kam pasur gjithmonë për Partinë Demokratike është sepse shpeshherë ajo është ndaluar dhe është kufizuar, nuk po them këtë politikën destruktive, sepse patjetër është konstruktive denoncosh, por nuk ka bërë asgjë ose ka bërë shumë pak për te i kësaj. Pra edhe në kohën kur Partia Demokratike drejtohet nga zoti Basha, sigurisht që ka pasur retorik të ashpër, do ta hedhim Ramën në lanë. Pra nuk është se e lulzim Basha nga pikpamja e retorikës, ishte një politikan i butë. Por faktikisht besoj që oferta e tij politike është frenuar thjesht tek denoncimi të disa gjareve që ne në fund i shohim gjithë. Dhe unë dyshoj, ose me sa shoh deri tani, uroj që mos tjetë kështu, uroj që ta kem gabim, se ndoshta është herët. Edhe retorika juaj personale, si kandidati opozitës për kryetar bashkie, por edhe opozitës në tërsi, është vetëm denoncuese dhe nuk ofron, nuk është konstruktive në kuptimin, nuk ofron një alternativë për një problem të caktuar. Përkundrazi, do të thënë, shikoj keni çuar ju standardin. Ju më keni mua parë sot, tu do më kërkoni llogari sepse unë nuk kam mbajtur premtimin që sot të hënën do të çojë anstak Velien. Ju kam përpara në mënyrë simbolike, patjetër. Dhe unë po ju justifikohem për këtë premtim që kam dhënë dhe po ju them që maksimumi deri nesër, sepse ekipi po përgatit kallëzimin, do të çohet në SPAK. Të shkosh nga modeli i Velijes. Apo i saj qeverie. Që kanë modelin që John Pelushi, mund thonë që ne jemi të kënaqur me asfaltin. Në fund fundit. Ky është problemi më i madh, pra pse vëra ta shpjegoj. Banorët e rrugës John Pelushi mund të jetë kontraproduktive, se mund thonë ç'është ky politikan e opozitës që del kundër asfaltimit. Jo, nuk jam kundër vjedhjes. Këtu kuptim thënë që duhet të vëni ose politikë. Isha shumë i kujdesshëm për ta shpjeguar dhe po e rrisem, po gjej mundësinë ta rrisem prapë. Jam pro zhvillimit, jam pro asfaltimit rrugëve. Madje rrugica duhet të kenë edhe asfalt, po duhet të kenë edhe trotuar dhe ndriçim. Por kur vidhet dhe kur vidhet kaq hapur në mënyrë flagrante, ka një arsye sepse ato rrugë prishen brenda një viti apo dy vitesh, ka një arsye sepse mungojnë shtyllat e ndriçimit në ato rrugë, ka një arsye pse mungojnë trotuarët. Se ato fonde, ato para që janë të destinuara për të bërë një projekt të plot, vidhen nga zyrtarët. Dhe unë besoj që ky është një model konkret për t'i dhënë qytetarëve një model ndryshe nga çka kemi parë deri tani. Pra, un kam detyrën pikëspari të tregoj të vërtetën, të denoncimin, të tregoj një fytyrë që ne nuk e shohim se ka